Vret dhe pastaj sekuestron një autobus. Ngjarja me pasoja ka ndodhur në Greqi ku 52 vjeçari Kristos Kendiras ka marrë peng një autobus me 33 turist japonez. Pasi ka vrarë më parë vjehrrën e tij Georgia Spirou 77 vjeçë dhe një mikun e vet Stamatis Taktikos 44 vjeç, tek i cili dyshonte se tradhtonte me gruan e tij, Kendiras në një trysni të fortë psikologjike ka rrëmbyer autobusin. Vrasësi ka punuar më parë si mekanik në një qytet afër portit Gallata të Greqisë. Pasi ka hyrë në autobus duke qelluar me pistolet në ajër, e ka detyruar shoferin ta drejtojë autobusin drejt Athinës. Një psikiatër dhe një polic janë ngarkuar të kontaktojnë me vrasësin nëpërmjet një telefoni celular që të liroj pengjet. Në autostradën që lidh Athinën me Epidauron, autobusi ka përshkruar kilometra të tëra para mbrapa, i ndjekur gjatë gjithë kohës nga policia greke, e cila deri tani nuk ka vendosur asnjë kontakt me pengmarrësin.